Santino De Bartolo mundohet që nëpërmjet muzikës së tij të promovoj kulturën arbëreshe dhe së fundmi do të jetë në një koncert ku përfshihen po ashtu edhe emrat MNZ të muzikës shqiptare. Unë kam sot në studio e falenderoj shumë që është me ne në vizionin e pasdites. Mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Mirë se ju gjeta. Më vjen mirë që e dëgjoj një fjalë shqip edhe pse është pak e vështirë besoj të flitet gjuha shqipe se ndryshon pak nga arbëresha. Jo, na e thomi, arbresht thomi, por mirë se i ertit, mirë se i ertit. Jo, janë terma që i përdorin edhe arbresht. Që i përdorin. Mirë, ne do ndjekim një material para se të na tregosh edhe për dashurinë që ke për Shqipërinë, po mbi të gjitha do të flasim edhe për koncertin tek i cili do të bëhesh pjesë këto ditë. Ndjekim materialin. Nuk është hera e parë që ai kthehet në tokën e paraardhësve të tij për të dhuruar buqeta me tinguj, në të cilët të gjithë do të gjejnë finesën e këngëve të bukura arbëreshe. Për Santino De Bartolo është tradita shmë prezenca e tij në aktivitete të ndryshme kulturore në vendin tonë. Data 6 qershor rikthen këngëtarin arbëresh, i cili ka zgjedhur pikërisht amfiteatrin e Akademisë së Arteve të Bukura për të qenë pranë publikut shqiptar, shoqëruar nga tingujt e kitarës dhe vargjet e poezisë së të madhit Dritëroa Golli dhe Vorea Uiko. Santino De Bartolo, kantautori arbëresh, ndonse jetën artistike ka të zhvendosur në shtetin gjerman, po punon për risjelljen e këngëve arbëresh në një album si një dhuratë për arbërinë dhe Shqipërinë. Mirë, këto vite besoj që ke ardhur shpesh, apo jo, nga viti 2018 e deri tani, shpesh herë për shef, por edhe për punë. Jo, erda, qahin edhe, po erda shumë herë, vinë djetëra herë në dë vitë, jam këtu Tiranë, e bënjë punë edhe punë me muzikë. Të pëlqen Shqipëria si ndjesh këtu, e ndjen veten shqiptarë kur vjenë? Pëlqen shumë. U jetoj një gjermanisht, ama është ndryshe, është gjindja këtu janë si kana, si kur t'ishe në katun time. Si kur t'ishe në katun tënde, e gjenë veten. Qëfar të pëlqenë më shumë në Shqipëri? Ma gjisej, është, na i kam pulu shumë miqë këtu, haket mirë. Hajt mirë. Gratë të bukura, të kam e thomë. Cilat janë ushqimet që të pëlqejnë më shumë, kur vjenë edhe që gjithmonë i zgjedhë? Jo, vete këtë restorante tradicionale, u i thomë, silë një gjitha të shduni ju, se mua më pëlqejnë. Vete mirë ashtu. Mua më vjenë mirë në faqë që ne bisedëm po e bëjmë në gjuhën shqipe, pavarësisht vështirësisht që ka, se pa tjetër ndryshon, disi edhe pse ka të afrimitetin e tyre. Êshtë një impenjim edhe i yti për të ruajtur gjuhën shqipe ndër vite? Po, ja, ëkë. Pse një ka të nëzojnë se në në katun nën kemi skollë që në bëjmë mësëm i gjuhën arbëresh. E fjasë mja shtu orale. Shurbes fantastik është se ka shumë modë kërë jo gjithë kishin televizion në shpit, fiti vetë arbresh në shpit, e kërë djalli veni e palja herë në skollët, në në ditë fis italish, në në gëdine, dinë vetë arbresh. Vetëm arbresh, se ju fisnit vetëm gjuhën arbresh në brenda shtëpis. Kjo është fantastike. Ti kur e ke mësuar, pra ti kur e shuni vogël, gjithmon ke folur arbresh edhe brenda familjes tënde, apo jo? Këtë katundi ime është arbresh. Kështu që flite vetëm gjuhë arbresh. Jo, normal, normal. Ti takon pirpikin shokt, miqit, e fjashmi arbresh. Cilat janë ato tradita që ju mundoheni më shumë tiruani nga Shqipëria? Kemi dalalbenke, janë valjet, ku luket njërën dhe dopu pashtet, do kënë këtë gjithë katundet arbresh, luj. Kërcimet që ka Shqipëria, din t'i kërcejnë, apo jo, pjesa me madhe që jetojnë aty në fshatë? Lujnë e këndojnë, këndojnë këtë arbreshnë, është... Kur je këtë katun të janë, s'kur t'i shërtu në Shqipëris. Po. Fitet që ndërisha është gjuka, në principë është si Shqipëria. Si Shqipëria. Ti si ke mësuar të këndosh, e mbi gjitha ta përdorësh muzikën arbëreshe në funksion edhe të ruajtjes u kulturës?
Mua muzikë pëlqej, që kur isha e vikër, isha e vogël. Në një është e bëjnë da profesionista, ma, kur jam gjermanisht bëjnë koncertet, se u shkru një edhe italisht, këngët, jam kanda autore, e kur rëfinjë historie arbreshvet, ata gjermanisht hapin vesh si elefantën. Janë kurioz. Janë kurioz, i pëlqen historia, që u i rëfinjë, ja, është interesante, shumë interesante. Ma më ka bërë përshtypje që ti kur ke ardhur në Shqipëri ke vendosur që një nga vendet që do doje të vizitoje ishte varri i Dritoroa Gollit, apo jo? Pse kjo lidhje me të, pse kjo zgjedhje që në fakt edhe tekstet i merë dhe i përdor më pas për muzikën tënde në Mosgaboj? Qo që e parja herë kur erdhe ashtu, 2018, shvajta këtë varrit, këtë Agolli, pse Agolli shumë miq me mjeshtri ime, Borja Ujko, që ishë një poet arbresh shumë i madhë. E Agolli që e vërnë ka të në thim, që unë gëdia, me mërfiti Bilja, vajza Agollit. Kjo është il motivi pse duhet jam me Agolli, pse bjam e bënë këtë koncert që do të bëhet tani. Gjashtë kjershori do të bëgët. Pse duhet se bëj në dedikarje në një rrugë për Voreja, për kënë ngështë, e harrun qik. Shqiptarët e harrun edhe i në Arberia, e harrun Voreja Ujko. E u jam e bënë të kjerim për panjë lartë. Ju zakonisht kompozoni në gjuhon italiane më shumë, apo edhe në gjuhon arbëreshe? Ja, të dhja. Për te i këtyre koncerteve që i keni në Shqipëri? Të dhja gjuket. Të dhja. Se më vjenë spontan të bënjë italisht e arbëreshe. Po. Si e bërë pjesë e këtyre lidhjeve tashmë edhe në Shqipëri për të bërë pjesë, si kurse e thamë, edhe një koncertit të tilë që janë ndër emrat më në zë, si që është Mifaret Elaze apo Liliana Kondakçi? Kjo me Liliana Kondakçi është një historie fantastike, molto shumë e bukur. Pse Voreja kishë shkujtu shumë poezi për Liliana Kondakçi. E kura i vini prirej ka Shqipëri e vini në Katundë, më sërit një mua, e nënkëtholi Santino, thoni, de Bartro, e më rëfini gjithë të shkish parë, e tha, unë njoka një këngetarin Tiran, që ka zëri e si Bilbil. Si Bilbil. U zinjolla. E këni më rëfini sempre Liliana, për unë gëdia si nge kisha një kur maj. E nëri dopu, pastaj 13 vitra o 14 vitra e njoka Lilianën. Pa. I rëfita, jo më bjato që entuziasta, e jem e bëmë kështë shubrës bashkë, përke pëse jem e bëmë për Voreja Ujko. Po, prej këti koncerti që do t'jeni pjesë. Dëgjonë muzikë shqiptare në përgjësi? Tani ta do edhe puna, ndoshat njëhesh në muzikë shqiptare? Jo, dëgjonë kur jam këtu, jo shumë, u jam sinqero. Kur jam këtu e gjegjim. Si të duket muzika shqiptare? Muzika populore, besoj se ajo është pak më tradicionale. Ma ka shumë profesionisti, ka shumë artisti, që është fenomenale, është shumë, mua më pëlqejnë. Ti tani jeton në Gjermani, por këto aktivitetet, si që the edhe vetë, të kanë sjellë shpesh në vendin tonë, shpesh në Tiranë. Mendon që edhe mund vish të jetosh këtu, se gjuhon gjithmonë më shumë, po e përvetëson edhe po fletë Shqipë? Ja, u, kur nga herë që vinë, një djetra fjallë më shumë i marë e kjellin në Gjermani. Mësonë djetra fjallë? Mësonë. Të pëlqenë tjetosh këtu? Të pëlqenë për tjetuar? Më pëlqenë. Jam e pëndzojnë që jo tani, në parë vitra, mund djetë se vinë jetojnë këtu. Shumë në qikë. Tani, për koncertin, jeni duke u përgatitur, besoj, më the në datën 6 qershor është parashikuar, ku do të mbahet koncerti? Këtë afiteatri Akademisë Arteve. E gjenë veten mirë për të bashkëpunuar me artistët shqiptarë? Ja, shumë mirë. Sot jam me mua i bje Bledar Sejko, këtë i bje. Arber Koçlar, jam di profesionisti. Kam shumë hare. Do po këndonë Liliana Kondakçi, Sofia Kola. Dhe ke gjithur vetën mirë. Sofia Kola, do po kam aktorin Zhevat Limani, kam Laerte Vazili, Meri Vishnica.
Më vjen mirë që e gjen veten ashtu siç duhet në vendin tënd, sepse dhe ti vetë je përpjekur që mos e harrosh Shqipërinë edhe të vish her pas here, qoftë edhe për koncertet. Falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites dhe të uroj shumë suksese. Ju pres këtë koncert. Gjithë, mos në gibir. Të falenderoj edhe një herë. Ne kemi ardhur në fund programit, unë ju falenderoj edhe juve që qëndruat me ne. Mos u ndani nga ekrani i Vision Plus, ju e dini që çdo të hënë orën 21 është edhe spektakli i Ferma VIP.